Raporti paraprak i Bruxellit për fatin e negociatave shqiptare të lidhura ngushtë me ligjin e vetingut do dalë vetëm pas zgjedhjeve. Ministri i Integrimit Lejda Gjosha aseron se pavarësisht po bëhet një përjashtim nga rregulli për Shqipërinë, vetëm në tetor do të kemi një dokument të tillë nga Këshilli Evropian. Kuptohet është një moment shumë i rëndësishëm jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për shumë nga vendet anëtare, sepse Franca, Gjermania, vende me shumë peshë në Bashkimin Evropian, do të jetë një vit zgjedhjesh edhe për to. Kështu që ne do të ndoshta mund të kemi një mundësi pas kryerjes së zgjedhjeve parlamentare si në vendin tonë, por edhe në disa prej vendeve anëtare. Pra cilësia e këtyre zgjedhjeve do të ndikojë drejt për drejt. Cilësia e zgjedhjeve ka qenë gjithmonë një kriter i padiskutueshëm për Bashkimin Evropian. Në çdo moment ato monitorohen si nga Bashkimi Evropian ashtu edhe nga faktorët e tjerë ndërkombëtar. Së shpejti do të përzihen dhe grupet negociatore dhe krye negociatori i Shqipërisë në Bruksel, të cilët do të merren me të gjithë procesin dhe kërkesat e Bashkimit Evropian. Për të përzihur personat që janë më të kualifikuar, që kanë aftësi negociuese, që kanë aftësi dhe në të shprehurin në gjuhën angleze, sepse edhe kjo është një tjetër gjë shumë me rëndësi, që kanë ekspertizën e duhur, por duke bërë dhe një listë mirëfill të aktorëve të tre të cilët mund të bashkëngjiten ekipeve negociuese. Që do të thotë gjithmonë nga bota akademike, nga bota e bizneset, shoqëria civile e kështu me radhë. Duke filluar që nga ekipet negociatore deri te krye negociatori, në fakt i gjithë procesi negociatave do të varet prej tyre. Në pritje që gjykata kushtetuese të zbardhë opinionin për vetingun, Gjosha thekson se duhet të nisin përgatitjet si nga Shqipëria ashtu dhe nga ndërkombëtarët për ngritjen e logjistikës si kërkon ligji. Është shumë e rëndësishme që ne të marrim masat për logjistikën, për implementimin e ligjit të vetingut dhe të filloj sa më shpejt, pse jo, dhe grupi monitorimit i cili do të vendoset në Shqipëri për të monitoruar gjithë procesin pra të rivlerësimit të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Së shpejti do të nisë dhe skrinin, që do të thotë skanimi se sa përputhet legjislacioni jon me atë të Bashkimit Evropian, pavarësisht se zyrtarisht ky proces ndodh vetëm pas hapjes së negociatave.